Jemi sërish të bashku në studio, do të ndalemi në këto momente tek një tjetër zhvillim. Janë të dënuarit në burgun e Patrës, të cilët edhe pse kanë përfunduar dënimin e tyre, nuk janë liruar ende. Do të jemi me një të dënuar, Afrim Rexha konkretisht. Përshëndetje, Afrim. Përshëndetje. Atëherë do doja të ndani me shikuesit problematikën tuaj. Kam firmosur me datën 21 janar, kam firmosur, kam 6 muaj që kam firmosur, nuk më lirojnë, nuk e di pse nuk na lirojnë. Ju jeni dënuar në burgun e Patrës, ndërkohë që në datën 21 janar, siç shprehni, ju ka përfunduar dënimi apo jo? Po. Me ka mbaruar dënimi me 21 janar, kurse tashi ja po presim prit sot dhe prit nesër nuk na lirohet. Çfarë ju shton? Përse nuk jeni liruar? Mbi gjitha këto përdesa kuptojnë nuk ka drejtësi, këto është më shumë raciale. A e kupton? Kur thoni është raciale, ka persona të cilët nuk janë shqiptarë dhe janë liruar në datën që u ka përfunduar dënimi, jeni vetëm ju shqiptarë të cilët nuk jeni liruar edhe pse ka muaj që duhet të ishit lirë? Ka dhe tjetë, është këtu një sekretare, se këtu quhet ndrysh nga Mateja e Burgut, po? Sekretarja është shqip. Ajo çfarë do bën, çfarë do shkruan, ajo si më thënë burgu i vet është, si më thënë burgu privat, nuk është si më thënë burg shteti. Me fjallë ka çdo gjë raciale, ka shumë inati shqiptarët. Çdo gjë ja nxjerr nga një plus, për shembull, dënimit, nga një gjë këto veç nga inati veç për të lënë burgjet. Po pra, dhun po i pyes, këto e ka vetëm me shqiptarët apo janë edhe raca të tjera që janë në burgun e Patrës dhe që u ka përfunduar dënimi si ju dhe që nuk dalin? Ka dhe raste tjera, edhe me të tjera kështu të njëjtën problem bën. Ima nga 2-3 muaj, nga 4 muaj, nga 5 muaj, ka pas para një 2-3 vjetë që kam bajtë, ne kemi ndigjuar e kam bajtë, edhe 2 vjetë i kam bajtë. Jeni vetëm ju me këtë rast në burgun e Patrës, apo ka edhe të tjerë shqiptarë aty që u ka përfunduar dënimit, duhet ishin të lirë dhe që nuk kanë dalë ende nga vendi vuajtjes dënimit? Ka dhe tjerë ka, në përgodinat e tjera, se këto janë 3 godina, ka dhe në përgodinat tjera, po të njëjtën problem kanë. Prej sa vitesh keni vuajtur dënimin në këtë vend vuajtjes dënimit? Apo prej sa muajsh? 4 vjet e 1 muaj. Po? 4 vjet e 1 muaj. Ndërkohë keni komunikuar me familjarët tuaj, nuk e di ndodhen këtu, ndodhen në Greqi dhe nëse kanë mundur të kontaktojnë në instancë, mbase me ambasadën tonë shqiptare atje. Kam kontaktuar me familjen, familja çfarë do bëjë familja? Nuk kemi, kam marrë një avokat, ai avokati si mashtrues duket, tip mashtrues, asnjë punë nuk ka bërë. Bile edhe sot ka përtar dhe avokati, këmë thonë që të mi kthej leta të mrapshta të dosit që mi ka marrë, se ajë punë nuk bëri, asë një gjënë nuk bëri, ta shi u dëtirutëm që të marrë të dëtëtëm medjeve private shqiptare. Se kemi marrë edhe gazetartë disa kanale këto greke, ato greket nuk në përgjigjen. Por qëfar jeni dënuar ju, Afrim, në Greqi, ku keni vuajtë unë një dënim për e 4 vitesh? Trafik drogën. Ndë kuptoj, rreth sa shqiptarë mund tjeni aty që keni të njëjtën problematikë? Po ku e di unë të ashtë në përgodinë atjerë, po ka plot ka, po të pas ka. Jo vetëm këtu në Patra, po ka dhe në burgjit e tjerë të Greqisë, ka shumë, që kanë nga 6 muaj. Bile, pa një, diku një 20-25 ditëve, e ka dhënë edhe Top Channel e ka dhënë, e ka dhënë edhe Fiksi, e ka dhënë shumë kanali shqiptare e kanë diskutu këtë problem. Po më duke si nuk u vonë duke fare. Kimira disa herë ambasadës, ambasada nuk përgjigjet fare. Njëherë që hapë një grua sekretare, aty e sekretare nuk mirën e sana me këto qeshte, mërë një avokat. Kështu që avokati shumë rastë nuk banë punë. Ju kuptoj, për një arsye nuk ju a kanë dhënë, se përse që ndronë 6 muaj më te përse sa dënimi cili ka përfunduar me njësë një janarë flasë për rastin tuaj? Tani këto kanë dhirë një liqë që gjdo 2 muaj do të firmosi. Firmosa une me datë 21 janarë që mbarova burgun. Po? Edhe bëjnë këto një letër e dërgojnë një gjukatë nga jashta. Një gjukatë në shkallë të parë. Po? Edhe shkallë a parë donë me të adhonë, nuk donë me të adhonë. Si ti te këtë asaj, si që të shqipë, prokurorit. Si ti te këtë prokurorit, po do me të adhonë prokurorit aje, po zdo, nuk do me të adhonë këtë rastot, jo. Edhe hezë prapë në gjukatë tjetër, hezë në gjukatë apetë. E qartë, mirë, ne kemi ndjekur dhe problematikën tua, Afrim, besoj që tashmo edhe përshikuesit dhjetë si problematikë, shpresoj që instancat të vijen në lëvizja në vëndin tonë dhe të kuptohet më të e për si rrasë, sepse është i quditëshëm kur përfundon dënimit të rikthehet edhe njërë të gjykatat e tjere e tjere. Unë falenderoj për komunikimin, falenderoj që zgjo dhe Fax News për të shprehur të problematikë. Falenderoj edhe nga ju që hapë telefonin dhe falenderoj edhe Ora News-it që edhe me Ora News-in kontaktuar. Falenderoj, problemi juaj që janë ka i gjitha televizioneve tuaj, se pra të zhmosh bërë ditur gjërësisht.
Po, unë duhet që edhe ju të një mënit bëtë problem në përmet medjive private dhe gazetave. Ju kuptoj, falimderit ju përshëndes. Ambasadës, në përmet ambasadës, ambasada nuk në falimderit, falimderit ju përshëndes. Ndërkohë që ka qenë në ky i dënuar i Afrim Rexha, cili i ka përfunduar dënimin me 21 janar, por që ende nuk është liruar si pasojë e burokracive dhe procedurave që duhet të ndiqen. Mbetet për të mësuar në vijim se si qëndron situata e vërtet.